Plakat e prillit razën motin shdo pranë verë, si lindi legjenda shqiptare që njëhet në të gjithë Balkanin. Si është legjenda e plakave të prillit? Këtë mitë, disa për jush mund të këndoj gjuar nga prindërit ose gjysherit, por ndoshta e kanë fshirë dhe nga kujtesa. Si pas gujë dhënave shqiptare, një plak shkoj në një malë për të kulotur baktit dhe duke par motin e ngrot me djelë tha. Tanë unë do t'i kulos me shefë baktit, lamë të mirë dimër, shkofsh në n në këtë moment prilli ose marsi, tha, shkurti im, o vëla im, më jep të ridit hua dhe të angri plakën. Me njëherë pas kësaj, legjenda thotë se u bëaq fëtot sa që plaka angriu me gjithë baktit në malë, duke u këthyre në një shkëmbë. Mali i të mordit është vëndi ku plakat ungrin me baktit, dërsa si pas gojdhënave, në atë vënd sot gjendet një gurë në formën e një plake, ku dhe sot e kse dite buron ujë, që thuet si janë lotët e plakës. Kjo gojëdhën është e një orë përthuaj se në të gjithë Balkanin, por si kur se ndodhë me legendat, ajo vetëm vjen me versionit të ndryshme. Versioni një, plakat e prillit janë shtatë, shtatë plaka morën leshin e baktis dhe dole në një lëndin për të tjera të. Duke biseduar me njëra tjetërën, njëra nga plakat ingriti këngën muajt mars duke i thënë se tani dimrit ja hodhi dhe Marsi i merti të keqen. Këngën e kënduan të gjitha plakat në radhë, Marsi i dëgjoj dhe ingriu të shtata. Dërsa versioni i dytë. Nga zona e veriut, thonë se Mulli Zeza, loj shpendi, që li zojsh në muajnë Mars. E lumtur nga koha e ngrot, ajo filloj të shante Marsin. Mulli Zeza zojsh të qeli, në Mars të keshen Mars ka qeli. Këtë Mars, e ngriu bashkë me zojsh në fole, Numri i mullizezës me zonjë të saj është 7, që korespondon me numrin e plakave. Kjo të regon për një binja gëzim të gojëdhënës, lidhur me njërën e veshje së plakave dhe të pendëve të zogut. Si do qoftë, 3 dhe në 7 ditë të prillit, kthehet dimri, i cili, si e lëresh e shiu po se në të gjithë vendin, si pas që e besojnë të dyja këto versione.